Kur'an Murati reagoj berat trukiqi i LDK-s. Ky fundit qeshi me llogaritë e tij, për të zlinë thasi jeton në botën e dëshirave dhe quajti ministër propaganda. Se pas trukiqit, ministri financave rritjen e të hyrave tatimore në kurriz të xhepit të qytetarëve që kanë paguar çmime më të larta, po ka dëshirë ta shes si luftimi kontrabandës, ta sheh, ndërkohë ai shtoi se një nxënës i shkollës së mesme ekonomike do të ishte më kreativ në tregimin e ndonjë suksesi në ekonomi apo interpretimin e të dhënave. Teresa, lideri i AAK-s, Ramush Aradina, i bëri premtime para veteranëve të UÇK-s në Pej. Ai u zotua se pasi ta merr qeverisjen në Kosovë, nuk do të ketë pagë nën 500 euro.